Më shumë bashkëpunim kulturore, turizëm mes Shqipërisë së Jugut dhe Epirit. Ky ishte takimi që bëri bashkë në Janin artistë e drejtues të agjensive turistike nga të dyja vendet. Të mund të shfrytëzojmë mundësitë që kemi dhe të gjitha aftësitë që kemi për të pritur miq nga jashtë apo dhe brenda vendit tonë, për të shijuar ato çfarë ofron si zona e Epirit ashtu dhe jugu i Shqipërisë. Aktiviteti dytë ditor që u finalizua me një marrëveshje mes faktorëve kryesor të turizmit në të dyja vendet, shërbeu edhe si një njohje më e mirë me potencialet kulturore dhe pikat kyçe që turistët mund të vizitojnë në Janin e në Shqipëri. Kjo ndërmarrje që shërben bashkëpunimit kulturor u mbyll me një ekspozitë të lajosh të artistëve shqiptare aty grekë.